lideru al vëzër, derisa një ditë për ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i ulur me sahabët radhiyallahu anhum, ju tha: "Thau ju vëzërit e mi, nuk të bëhen një grup njerëzish në një vend për të madhëruar Allahun, vetëm se pasi që të qohën nga i me xheliz dhe i tubim, një thirrës prej qillit thret edhe thot: Kumu maghfura lakum, qohëni ju njerëz se Allahu va ka falë mëkatet." E në hadithin e Ebu Hurejrës, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "O me qëtëma akomu fi bejti min bujutillah, nuk të bohet një grup njerëzish në një gjami për gjamijave të Allahut, vetëm se atë grup njerëzish do të rethekojnë me lekte Allahut azze o gjellë. Mbi ata njerëz do zbret mëshira Allahut dhe ata njerëz do t'jenë të përmendur tek Allahu te bareke o teala. Allahu akbar, kush jem unë? E kush jeni ju, o ju robër të Allahut, e që ne sot në këtë moment dhe në këtë qast të jemi të përmendur tek Zoti Arshi të Madh, Allahu te bareke o teala." Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ka thënë Allahu i Madh në hadith kutsi: "Fa in dhekërani fi nefsi, dhekërtuhu fi nefsi." E nëse robi më përmendë në veten e ti, edhe unë do të përmendë atë në veten time. E nëse robi, pra njeriu, e përmendë në Allahu në një mexhelis të madh, e Allahu subhanahu wa ta'ala do të përmendën ato në mexhelisin e Gjibrilit dhe Mikailit. O ju robër të Allahut, biseda më e madhe dhe më e bukur është biseda për Allahun te bareke wa ta'ala. Allah, alladhi rafa'a as-samawati bighayri 'amadin tarawnaha. Allah, i cili ngriti qiejet pa ndonjë shtyllë që ju e shikoni. Allah, i cili rrafshoi tokën dhe bëri të përshtatshme jetën e tij. Allah, i cili vendosi malet. Allah, la ilaha illa hu. Allah, Allahu, nuk ka kush që meriton të adhurohet pos ati. Allahu, i gjalli dhe i përjetshmi. Allahu, i pari pa fillim. Allahu, i fundi pa mbarim. Nuk ka kush që meriton të adhurohet në qiell në tokë pos ati, subhanahu wa ta'ala. Nuk jenë ngrit, o ju robër të Allahut, atë ditë kur jenë ngrit këto xhamia të Allahut, vetëm që të madhërohet ai, subhanahu. Wa anna al-masajida lillah, fela tad'u ma'a Allahi ahada. Dhe xhamiat jenë vetëm të Allahut, andaj mos adhuroni në to askën tjetër pos Allahut. E në këto xhamia të Allahut jenë këto hutbe, nuk jenë ngrit atë ditë kur jenë ngrit këto shkalla, vetëm që të madhërohet Allahu, jo partia prej partijave, e as kryetari prej kryetarëve, e as mbreti prej mbretëve, po mbreti mbretërve Allahu azze u gjellë, kryetari kryetarëve, Allahu te bareke o teala. Të ndëruar vëllezër, wallahi, nuk do të ndodhën dita e kiametit por derisa ende në tokë ka njerëz që thon Allah e Allah, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "La taqumu as-sa'a." Nuk do të ndodhën kiameti por derisa ende në tokë ka njerëz që thon Allahu, Allahu. E në një transmetim thohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar në fundin e këtij zamani, pa pak para se të ndodhë kiameti, do të vinë një grup njerëzish, do të jetojnë njerëz të cilë nuk do të mbetë shahadeti vetë në gjuhën e plejqve të asaj kohë. E në momenti kur do të vdesin edhe ata, atëherë priteni ditën e madhe, ditën e kiametit. Do të urdëronë Allahu Azze wa Jalla Israfilin a.s. një melek për melek vetë ti, të cilin Allahu Jalla wa Ala që ditën kur e ka kriju, e ka hudhë shikimin dhe të arshit Allahu Subhane, pret vetëm një urdër të Allahu edhe të shkatron këtë gjithësi. Pasi që të shkatron gjithësia, të vdesin njerëzit, të vdesin gjinët, të vdesin kafshët, të vdesin shtazët, të vdesin zojqëtë, të vdesin peshqit me thellësin e detit, Allahu te bareke ve teala do ta merr melekun e vdekjes dhe do t'i thot: "Ja melekel mauti men baqi." O meleku i vdekjes, kush ka mbet? Edhe pse Allahu e dije se kush ka mbet, atëherë ai do t'i thot: "Ja Allah, nuk ka mbet askush tjetër pos Gjibrilit, Mikailit, Israfilit dhe robi ngratë dhe i shket meleku i vdekjes." Atëherë Allahu subhanahu wa ta'ala do ta urdhëron meleku në vdekjes duke i thënë: "Shko tek Gjibrili edhe merja shpirtin." Thot transmetimi se do shkon meleku i vdekjes tek Gjibrili alayhis salam. Meleku besnik i Allahut azza wa jalla, ai i cili bashpallte shpalljet pejgamberëve të Allahut,
ai i cili ju vëllezër që ditë kur ka vdik pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe deri në këtë moment dhe deri në fundin e dunjas është në ruku dhe në sejdë për Allahun azza wa jall. Në momenti kur meleku i vdekjes ta shef Gjibrilin alaihi salam në ruku dhe në sejdë, do t'i thotë: Gjibril, më ka urdhëru Allahu te bareke ve teala që të ta marr shpirtin. Atër filloj të qanë Gjibrili alaihi salam dhe tha: Allahume, hawin alaihi sekeratil maut, o Allah të lutem, mi lehso agonin edhe dhimbje të vdekjes. Ja Allah, nëse Gjibrili alaihi salam ka pas frik për dhimbje dhe agonin e vdekjes, i cili asnjëherë nuk i ka bën mëka dhe gjunah Allahut e bareke o teala, çka themi ne o ju robër të Allahut, që natën edhe ditën i kundështojmë urdhat e Allahut azzawajel, i digjim këto fjalë të Allahut që mos një njerëz dasmat me alkohol. Por sëri vazhdojmë ta bëjmë një gjë të tillë. Mos një jutëri në rrugën e moralitetit edhe drogës, sa ju çon në hidhërimin e Allahut subhanahu wa taala. Por sëri ne këmbgulin në mëkatën ndaj Zotit xhel xhelalu. Pastaj Allahu subhanahu wa taala do ta urdhëron melekun e vdekjes, që të shkon me shpirtin Mikailit. Pastaj Allahu do ta urdhëron melekun e vdekjes, që të jam me shpirtin edhe Israfilit. E Allahu xhel xhelalu në fund i thot melekut: O meleku i vdekjes, më mbaki, kush ka mbet? Ai do t'i thot: Ja Rabbi, nuk ka mbet askush tjetër posteje që i gjallë dhe i përjeshme nuk vdesi kur? Edhe ka vdek ka mbet ropi yt i ngrat meleku i vdekjes. Atëherë Allahu xhelle xhelalu thot: Un kam dhën gjykim të prerë që çdo krijes në qiellën e tokë ta shijon vdekjen, andaj urdhëron Allahu subhanahu wa taala nga vetja e tij që të vdes edhe meleku i vdekjes, dhe do të shuhet çdo gjë e cila është në qiellën e tokë. Dhe në atë moment do thërret Allahu xhelle xhelalu duke thënë: Enel melik, unë jem mbreti. Ejnel muluk wa abna el muluk, ku jenë mbretërit dhe fëmijët e mbretërve? Ku jenë kryetarët dhe fëmijët e kryetarëve? Ku jenë arrogantët dhe fëmijët e arrogantëve? Ku jenë mendjemëdhejt dhe fëmijët e mendjemëdhejve? Ku jenë ata të cilët thoni se Allahu nuk do të na ringjallën pas kësaj jete? Ku jenë ata të cilët kur e dëgjonin ezanin thoni se hoxha e pon punën e vet? Allahu xhellahu ala do të thret në qiellin e tokë dhe do të thotë: E inel ladhina razaqtuhum wa taqallabu fi ni'ami fa'abadu ghayri. Ku jenë ata të cilët i furnizova dhe badhurova mirësit, e ju dhash fëmin, e ju dhash mirësit të cilët ato i shohin dhe nuk i shohin, dhe përsëri shkun dhe adhuruan dikën tjetër? O ju robër të Allahut, ku jenë ata të cilët në një ditë kur vdes dikush, ditën e xhenazes, vinë deri tek pragu i xhamisë të madhe për të respektu krijesën e cila ka vdek, e nuk e respektu krijuosin i cili është i gjallë dhe i përjeshëm nuk vdes kur? A nuk është mbarë edhe turp që vinë deri tek pragu i xhamis të Allahut azza wa jall, dhe pastaj në drekë dhe në iqëndije dëgjojmë ezanin Allahu Akbar, Allahu Akbar? A thu vallë, e deri aty ka i kufri dhe mosbesimi njerëzve, nuk hinë në xhamijet e Allahut azza wa jall që të falen. Dhe nëse pyesish ndonjërin prej tyre pse ke ardhi në këtë xhami, po ta respektoj mijën edhe dajen i cili më ka vdek, e respektuj krijesën, e nuk e respektuj krijuesin te bareke ve teala. Dijeni ju vëllezë se këtë tokë dhe këtë qiell një ditë do ta trashëgon ai i cili është i gjallë dhe i përjetshëm. Të nderuar vëllezë, ky është Allahu i madh te bareke ve teala. Pse nuk e madhrojmë Allahun me madhërinë që i takon? Ai ishte në fillim i vetëm subhane, ai do të mbetet një ditë në mbarim i vetëm xhelle xhelalu. Ai na ka krijuar ju vëllezër, ai na i dha zemrën, ai na i dha shikimin, ai na i dha dëgjimin, jo për diçka tjetër, vetëm që ne të jemi falënderues për atë subhanahu wa taala. Le të falënderojmë gjuha yjtë Allahun azza wa jall duke thënë alhamdulillah. Le të falënderojmë shikimi yjtë Allahun azza wa jall duke pasur sejdën. Le të falënderojmë veshin yjtë Allahun azza wa jall duke dëgjuar Kur'anin. O ju vëllezër, wallahi i ngrat është ai i cili jeton dhe nuk e njeh Allahun subhanahu. Wallahi, thot Ibn Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, me të sinë dhe përfundoj pjesën e partë të khutbes, thot Ibn Qayyim al-Jauzi rahimahullahu, me të vërtet në zemrën e njeriu ka shumë boshllëqe. Një boshllëk e përmbushën dashuria ndaj natës, një boshllëk tjetër e përmbushën dashuria ndaj familjes, e tjetër e përmbushën dashuria ndaj pasurisë. Të gjitha këto janë normale.
Mirëpo është një boshllok në zemrën e njeriu, thot nuk e përmbushën ajo atë vetëm dashurinë ndaj Allahut Azza wa Jall. Andaj thot, nëse njeriu i jepet pasuria, familja, pushteti, përsëri e dëgjysh, nuk ka një lloj rehatie në dunja, nga se nuk e ka përmbush boshllokun më të madh në zemrën e tij. Ajo është dashuria ndaj Allahut te bareke ve taala. Elus Allahun Azza wa Jall. Para se të vijë ajo ditë e madhe ku nuk bën dobi fëmia, malli dhe pasuria, që Allahu na falë dhe të na mëshiron dhe t'i kthehemi rrugës së Atij subhanehu ve teala, siç është ai i kënaqur me ne.